E diplomuar për aktrim, profesioniste për këndim. Ajo paralel i zhvillon të dy këto zhanre artistike. Më e bukur se kur, zonja dhe zotri, në kompromis, Ryva Kajtazi! Hajde, Ryva! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma! Mirë se erdhe për herë të parë në televizion e maqedonisë programin në Shqip. Më në fund, mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi. Kënaqësia do të jetë e imja, zemra ime. Gjithashtu, faleminderit. Hera e parë në televizionin ton, kjo është gabimi im dhe i të gjithë gazetarëve. Shumë i madh, po thonë më mirë vonë se sa kur. Definitivisht. Je shumë e dashur në publikun shqiptar këtu në Maqedoni, Ryva. Sa ti din për publikun ton këtu? Vjen shumë mirë. Unë i du gjithë publikun ku do që janë shqiptar anën banë gjitha vendeve. Fatkeqësisht është hera e parë që jam prezente në një televizion të këtij vendi dhe shumë keq. Po, s'është fa jem. Absolutisht, absolutisht. Ne këtu jemi, vonojmë, po nuk harojmë. Ja që unë ka po që gjurmova ty dhe kur tuna i me dashën tha, ti se një fërivën sa e mirë është. Që atëherë unë fillova të mendoj për ty, të digjoj dhe t'i pëlqej këngët e tua, por unë kisha qenë i fundi, sepse publiku i kishte ditë shumë më herë, zemra ime. Tunën e kam kolege shumë të mirë, shoqe shumë të mirë, shoqe përshfrytëzoj rastin me përshëndet. Shumica e këngëtareve, po pse edhe këngëtarët, nuk kanë shkollim si përor. Ti si një aktore diplomuar dhe si këngëtare, është privilegj kjo për ty, sepse dhe aktrimi ka mjaft lëvizje skenike, ka këndim, ka... Sigurisht që është privilegj edhe e ndihmon këtë pjesën tjetër muzikore. Faktikisht të dyja janë arte, edhe aktrimi edhe muzika. Po thuaj se të dyja përcjellin një mesazh tek publiku, vetëm mënyrat janë të ndryshme. Kështu që unë me kënaqësi punoj që të dyjat, edhe aktrimin edhe muzikën. Aktrimi më ndihmon jashtëzakonisht në lëvizjet në skenë, sepse edhe këngat duhet përjetuar, duhet aktruar, duhet përcjell një mesazh, kështu që më ndihmon jashtëzakonisht shumë. Shpresoj që ti mbaj të dyjat. Patjetër, patjetër. Ndjehesh e privilegjuar që ke mbaruar fakultet, kur e dim që një pjesë bukur e madhe këngëtareve s'kan. Unë kam përfundu fakultetin, si me thonë, NAFA-t, dhe kam tash vonë kam fillu me master, sepse në kohën kur unë kam përfundu studimet dhe jam diplomuar nuk ka qenë masteri. Është bo pak me vonë, edhe unë e me vonë nesë jam kyqë që në këtë drejtim edhe jëmë duke përfundu dhe masterin. Është normal që është knaqësi. Aktrimin, ka pas mundësi me zgjedhë dhe tema tjera, si regjisore ose diçka tjetër, po e kom zgjedhë prap aktrimin. Aktrimin është diçka që më ka flejtë gjithmonë, e du shumë edhe e punoj me një knaqësi shumë të madhe. Që që shpresoj që ta përfundoj edhe masterin. Është pak ma problem puna e kohës, e angazhimet të bojnë vetën. Por ti nuk dorëzojsh asë njëherë. Ja, ja. Hajde, zemër, hajde. Një këngë shumë e mire jotja. Hajde, zemër. Të duhe si asni
Ryva, unë të njofë dhe të kam parë në gjerimet e ndryshme, ndoshtë edhe në ndonjë koncert, por asgjë nuk di më tepër për ty, fëmirin tënde, familjen tënde, si ka qenë? Unë vinë nga një qytet e vogël, është vinë nga Podujeva, atje kam jetu deri sa kam përfundu shkollën e mesme. Si fëmi kam qenë, si krejt fëmijet, kam qenë pak ma tepër e angazhume në shumë projekte të ndryshme shkollore në atë kohë. Gjithmonë kam qenë e para, kam qenë shumë aktive në gjitha programet që janë majtë në shkollë, në të gjitha lamit të ndryshme. Edhe ky entuziazm më ka mbajtur gjatë të në kohës edhe më ndej më lindi idea dhe me bo profesion, dhe më thonë, me studiu edhe gjana. Ishe e ledhatuara e prindërve, apo ishte vlau motra, apo dikush? Si me thonë, unë kam qenë vajza e katërt me radhë, kam qenë edhe s'kam qenë. Dere sa kam brile vatimit e ty është hargju, është hargju. Sa kështë të thonë. Kështë që, me gjithë atë, kom qenë edhe mirë, se nuk ma kanë vënu fort veshën edhe kom po që ato që kom dashë. A dhe në kështë që kom qenë me lirë, po mirë. E dje që atëherë të që do të bëjsh aktore, apo më fonë? Jo, me thanë të drejten, si fmi, do shta gjithë fmit e kanë dëshire dhe andër, si fmi, kom ndru, kom pas qef me qenë këngëtare. Shumica e fmive di që kanë qef me këndu. Edhe kemi improvizu teatrë të vogël në shpemi, motrat e mija dhe gjithmonë kam këndu. Edhe mbajmen që kam... Cilën këngëtare doje ti atër, si cila doje të bëhesh? Ka qenë koha e Adelina Ismailit në atë kohë, se ka qenë një prej këngëtareve të vetë në atë kohë, edhe pëthuaj se kishim një dalim moshe jo shumë të madhe. Edhe normalisht që ka qenë ajo. Do të bëhemi milioner, a i këndoja të kankë? Do të bëhemi milioner. Po, ka pashën këktaret tjera. Aktor? Aktore? Puna e këtrimit ka lindë pak ma me vonis, pasi që në shkollë të mesme më dha mundësia me u kysh me një teatr amator atje. Edhe për që di, filloj më pëlqy shumë, ko majhë shumë shfaqet të ndryshme, ko marrë dhe shpërblime në përvendit ndryshme që kemi ullëtu. Sigurisht si amator, ama puna është keke shumë mirë edhe prej asaj më ndej menova, fillova me mendu pak ma seriosisht punën e aktrimit. Edhe pata shumë fat, u pranova në fakultet edhe bona si profesion. Kë e kishe profesor të klasës? Si shef, drejtor, ka qenë një ndjeri Faruk Begolli. Ilire Vinca ka qenë ajo... Përgjesja saj klasës tua, e si të them. Ilire Vinca, një aktore shumë e mirë, një mike shumë e mirë, është me Prejardhje Strugane, me sa e di unë. Po. Dhe unë kam respekt edhe për atë si person, po edhe për atë si aktore. Është jashtëzakonisht e mirë dhe ka qenë një pedagoge shumë e mirë, e kançme. Në repertor sonte kemi edhe një këngë tjetër atraktive si që vetë ti zemra ime, që titullohet Duhemi. Yeah.
këngë shumë e bukur, këngë shumë e mirë, ritmike. Faleminderit. Sigur të jetë këngë e Don Arbas. Po. E kam bashkëpunëtor të mirë, Don Arbas, dhe më pëlqen stili ati. Edhe unë e kam bashkëpunëtor kohë gjatë ngushtë, edhe kohëve të fundit nuk e kam dru. Kemi gjetë një farë bashkëpunimi shumë të mirë edhe po vazhdojmë me mbajt këtë bashkëpunim. Sigurisht, për këngët pak më vonë, mbetëm te Ilire Vinca, te studimet e tua, te etydet e para, zakonisht vitin e parë për gatisjen e etydes, studentët prezentohen, bile, kur profesorët e tyre i thonë bravo, ti shumë bukur, ata fillojnë të ndjehen si yje Hollywoodi, edhe mendojnë që kaloje imja, unë jam big star dhe i ndje rriva ime dashë? Me thanë të drejten, unë e kom përjetu pak ma ndryshe punën e zhvillimit procedurave deri sa jëm di taman aktore diplomume. Stia me thanë fatmirësisht, a fatkeqësisht, po gjatë shkollimit, edhe pse notat e mija kanë rezultu gjithmonë të notat e larta, sidomos në lanë profesionali si që është aktrimi, kom pas gjithmonë notën 10. Po, nuk e di gjithmonë mas paraqitjeve të mija skenike, unë kom shku mrapa në skenë, ka pas raste edhe që kom qajt, prej pak nacive të mija. Që ta kanë bërë profesorët apo vetë vetës? Jo, prej pak nacisime personale. Këse isha me vetë vetë që kom mujtë me bo ma mirë, ose s'kom dalë mirë, edhe pse prej ashtit ishte këtë bukur, këtë mirë. Ishte mirë edhe kom marë nota shumë të mira. Po unë gjithmonë kam qenë e pak naqën me vetën teme dhe vazhdoj t'jem e pak naqën. Gjithmonë kërkoj shumë më shumë për vetës teme. Studimet mbaruan? Po. Ti u angazhove ndo një teatr apo jo? Me thonë të drejten shumë pak. Nuk është se ishin numëri madhi shfaqeve të cilat unë kom lujt. Kanë qenë më te për shfaqe televizive ato që une u inkuadrova në pëthuajset në gjitha serialet e mundshme që janë edhe kanë qenë në Prishtinë, në show programet të ndryshme, ku kisha pjesë të mija si aktore. E pata një përvoj dhe vazhdoj me pas një përvoj shumë të mirë në këtë aspekt. Pavarësisht për kohëve të fundit nuk jam aktive, është çështje që projektet nuk janë të shumta për momentin, po pres të më ofrohet një rol. Aktorët zakonisht, kur luajnë veprat e Shakespeare-it, mendojnë që janë përmbushur. Është e vërtet Shakespeare-i apo mendojnë që duhet ndonjë autor tjetër tjetë për të qenë tje përmbushur? Me thënë të drejtë, mu nuk është që më është dhënë shumë mundësia për me eksperimentu shumë në këtë aspekt dhe me kuptu tamam se ku përmbushem. Është mungesë shumë e madhe e projekteve saj përket kësaj anë fatkeqësisht, edhe të marë parasysh që une jam angazhu shumë në pjesën e muzikës, më ndej disi është zbej pak raporti me aktrimin, ajo ardhë instiktivisht, jo pëse une kom dash me zbej këtë pjesë ose diçka të tilë. Po edhe njerëzit kur qojnë që ti e mjaft aktive, angazhu me në mramit të ndryshme, me kongë klipet të ndryshme, thonë kjo është shumë e angazhushme, sepse për me qenë aktive në shfaqe, sigurisht që të dushme qenë non-stop 3 mujtë ditë në teatr, kesh para dite prova, mas dite... Dhe të marrësh një honorar shumë të vogël. Dhe të marrësh një mini honorar të vogël, kështu që me të vërtet, ndo njëherë... Edhe nuk javlen? Nuk javlen. Javlen ndo njëherë, për jo gjithmonë. Ah, bebe, është kënga e radhës.
Ok, Ryva do t'a lam aktrimin, jam i sigur se herdo kur do ti do angazhohesh, teatri ynë Shqiptar i Shkupit ka fillu disa bashkëpunime të jashtëzakonshme me aktorët e Kosovës. E po mirë, në dojë mirë pres, se ftesa. Ti do jesh një e propozuar a ime, sepse vërtet edhe ne kemi këtu një teatr shumë të mirë. Faleminderit. Ryva dhe muzika, albumet, këngët, bashkëpunimet, arritjet, sukseset. Oh, ka t'ja njës të shimë. Si erdi, si erdi të këndosh? Si erdi, ta them se si erdi. Mendoj profesionalisht. Kushta, hec mu i këndo, let teatrin se... është diçka që... Unë tregova dhe ma herët që si fëmijë kam ndru me qenë... Ato tregove? Edhe kur fillova studimet, isha në vitin e dytë të studimeve, thash vetë me vetë, pse mos t'ja plëcoj vetit këtë dëshirë të vegjilisë. Rash një kontakt me disa kompozitorë, në atë kohë me Shetë së Hoxhën, edhe ram dhe akort me punu një kangë. Me vetë faktin që unë jam isha studente aktrimit, ajo do në të thotë që unë di edhe të këndoj, sepse provim pranus të e ki si pikë që duhet të dishtë këndosh. Kështë që të gjithë aktorët dinë edhe të këndojnë. Filova me një kongë, isha në atë kove të mësafire në një festival atje, është Polifesti ka qenë. Po. Edhe konga ishte ritmike, punova një koreografi me disa vajza, doli shumë bukur, isha vetëm si mësafire. Po, diçka që më boni mu shumë për shtypje ishte pjesa tjetër që të nesërmen. Më zgaboj juria të adhaqmimin e parë. Jo, jo, po, për mun atë kohë, si seri, ishte interesante se u shpallën fitus e asaj nate, po fotografia ishte e imja në gazet. Edhe unë u supervizova shumë, edhe mora bajki komplimente, thash, okej, gjithçka ka rrjedh spontanisht dhe... Del bukur çdo herë. Filluan këngët, filluan bashkëpunimet, Shefqet Hoxha, pastaj ke një bashkëpunim të mirë me Aidën Armendin. Po, një bashkëpunim edhe një fillim shumë i mbarë me Aidën edhe Armendin. Janë dy artistë të mdhenjë të pakrasueshëm dhe ka qenë një ndihmë shumë e madhe për mua me bashkëpunu me ta. Kanë qenë do këngë shumë bukura. Edhe sarë që i ndigjoj një në kangë të vetme, që sarë të ndigjoj asë njerë nuk më bëmë bajat, edhe i ndigjoj kështu me vëmendje. Ti bënë këngë dhe klipet bugjetit e lartë, do të doja. Aty kam vërejt unë posë regjisë që bëhet ke dorë dhe ti, sepse unë aty shof aktrim, ti ajo vajza glamuroze, me ato kostume të bukra të ndryshme, kjo më pëlqen të ti? Sepse e njef punën, e njef branshën, se fundi tash e gjithë kjo, edhe kjo e jona është sonë të aktrim. Kur bëjt fjallë për ekran, aty ka aktrim. Që do të thotë këngët i e ke kënduar në studio, për e ke realizuar bukur, edhe në klip. Faleminderit, jo mundu gjithmonë me sjellë pikë së pari kualitet, mandej një këngë edhe një klip ka shumë elemente që bojnë paket, kështu që jo mundu gjitha ato të sjellë njërë profesionale, duke bashkëpunu me njerës profesionist në lamin e tyne. Sigurisht. Kështu që kjo ndashta më kanë dimu që në fund paketat jetë e mbushur me gjërat mira dhe kualitative. Dhe tjetë all inclusive të rëmë. Është një kosto, ka qenë edhe kur kom fillu një kosto, Unë me një shikim me që jam vetë brenda në branshë, sa i shof klipin, sa këtë disa ka kushtuar. Kështu që ti klipet e tua janë të bugjetit lartë. Muj me thonë që kanë kushtu se cila pjesë e ka koston e vetë. Ryva, rritet bësh një album, dy albume, tre albume? Më thanë të drejtën fillim, kur fillova më marë me këtë punë, punova një mëndej edhe dytën disi e realizova duke i përmbledhë kangët, po jo, hajde po bëj të reja album, sepse gjithë e dimë si po funksionojnë tash gjanat edhe nuk është ide e mirë edhe është shumë investim, shumë pare për me punu një album. Sigurisht. Që është e kohës një kang, një klip, të realizosht si duhet, një klip, edhe të lansosht. Kështu funksionan kove të fundit. Kjo është shumë e mirë, po koha e albumeve ka qenë më e ardhë dhe më e preferuar, për shkak të asaj se albumet bëheshin edhe shiteshin, po nga nga tjetër. Kur ti do t'i punoje 10 këngë, 8 ose 10, si kur kishe një garanë se brenda do t'i kesh 2-3 hite. Ndërsa ta shë bën një këngë, një klip, të pëlqen ty shumë, po ndodhë, mos të pëlqen.
ato. Pastaj duhet presim një periudhë gjatë, shkoj me dytin, po tash pastaj të kaplon ajo bezdia, mërzia. Valla, thu do ecë edhe ky tjetri që e bëj. Po, është një kohë pak e çuditshme. Do se pistë ka ndodhë. Ti po ngjitesh bukur, shpresoj, sepse me të vërtetë për çdo punë është një angazhim i madh dhe një mund shumë i madh, një sakrificë shumë e madhe dhe vetmja mënyrë të shpërblyerit është që kënga të pëlqejë prej publikut. Kështu që shpresoj të arrij sa ardhë që të punojmë. Ti zemra ime pëlqesh prej të gjithë dhe po më thuaj sa pëlqesh prej kolegeve tua këngëtare. Mai sa kam pas mundësin edhe përvojen me to, unë jam një tip që shumë shpejt ushtate me njerës, edhe jam shumë e qiltërt, edhe i kam raportet po thuaj se me gjithë si gjinia mashkullore, ashtu dhe femërore, gjitha kolegët i kam raportet shumë mirë. Nuk mi me thonë që me njënën për tyne kam pas sa do një fjallosje të vogullë, nëse që fa dhe qofta jo, jam mundu me qenë e afërt me gjithë, edhe si tip jam friendly, kam qef në kanë e shëshrushme, jam, që i kam shumë mirë. Po me Leonora Jakupin, se kove të fundi shumë i njana nësaj. O, ta marë si kompliment. Kompliment? Una të dua shumë. Me Leonoren nuk është se kemi në emisi shumë të ngusht, po me Arsam kemi hasë në për projekte ndryshme, në për neja të ndryshme, e kemi një muhabet normal, mirë. Kisha me thanë mirë. Po një krasim midis e stradës në Prishtinë, Shkup dhe Tiranë. Në qëfar njëre krasime? Paraqitje, këngë, inovacione. Sa i përket punës time? Jo, ti të ma bësht një krasimi disë këngëtarëve të Prishtinës, Shkupit, Tiranës, kjo Kosova, Shqipëria, Maqedonia. Zdi që atem, unë personalisht nuk jam shumë e involvume, nuk e dipse, po shofë që muzik e mirë po kryohet, gjithandej, ka shumë këngëtarë të mirë në Shqipëri, ka dhe në Maqedoni, e kam shohë që në Adelina Tahiri, e shumë e mirë, të una, mandej, ka shumë të mirë. Dija, mos njihemi dhe mos shoqërohemi, unë dhe ti, gjithëto miqë për bashkët, kjo është keqë. Adelina e kam shumë i keqë mirë. Kështu që, po besoj edhe, po mendoj që edhe në Kosovë, në Maqedoni, në Shqipëni, ko gja muzik bëhat. Duetet janë bërë shumë trend kove të fundit. Pan. Ke pas oferta për duete, ose i ke bëti kujt ofert për duete? Unë nuk i kam bë akoma. Është koha e dueteve. Dhe shopë që funksionojnë shumë. Ka dy vite që është kjo sistem. Po, unë kove të fundit këm realizu një duet. Një duet cilin premier spaku për Maqedoni dhe jetë të unë në kompromis. Po, i dashër. A je, as je. Ryva Kajtazi me një misafir cilin pas pak e kemi në emision miqtemi. U befasova, më pëlqeu shumë. Shpresoj. Po të kishim të regu më heret njerëzit do thonin, kjo është folk, kjo është hip, kjo është pop, techno, folk. Mirë po, një kombinimi jashtë zakonshëm. Dhe kur jemi këtu Ryva, unë duhet taftoj edhe Sev Durajnë, sepse ja vlen ta kemi në emision dhe të flasim për bashkëpunimin tuaj. Zonja dhe zotëri në kompromis Sev Duraj. Hajde Sev! Sevin Roma, mirë se erdhe. Beson ta kam lakmi, sa erë kam dashë unë të bëj duhet me Ryva, në sum ka pranu, me të parën e ke qëllu. E ke raste, nuk është vënë. Urime për kangën e mirë, urdo Sev Pullu. Njihemi moti Sef, je nga punëtorët më të mëdhejt e estradës shqiptare, thonë uj ndale, Sefas ndale. 15 albume, këngë të zhanreve të ndryshme, duke mos i ikur në asnjë mënyrë folkut, nga jo burimoria deri të këto moderne tash që duam apo s'duam ne i kemi në skenë. Janë trendi, s'ku ikmi. Shumë jam kureshtar të adisi e binde Ryvën për këtë duet mirë, si e mashtrove këtë qikë. Më rrëve me... Unë e di që njëhen i shumë më herë. Edhe mishë të mirë, se për të njofë mund të njofësh me shumë. Sigurisht. Po, jena mishë të mirë,
Kështu që ishte oferta ime, cilën ja kam bërë Rivës, e ka pranuar dhe mendoj që kemi bërë një realizim të mirë. Sinqerisht më pëlqeu shumë dhe unë jam i sigurt se pas në televizionin ton kjo këngë do rrotullohet gjithandej sepse shumë e lezetshme. Shpresoj, e kena nisë në bar. Bashkëpunëtorët e këngës kush kanë qenë? Është realizuar në studion e Ardian Kastratit këtu, në Shkup. Një prej kompozitorëve tonë më të mirë në Maqedoni, do të thoja, mos dal prej kufive se më akuzojnë. Po. Është teksti është realizuar nga Arsim Bunjaku. Arsim Bunjaku, një tekstues jashtëzakonisht i mirë. Kolegu juaj. Kolegu im. Tjetër tre çka ka sefte ti, mbrëmjet? Mbrëmjet për fat nuk po ndalen, po e smir. Tash dimrit janë më tepër jashtë apo edhe jashtë, po edhe në Kosovë, pa tjetër, që tani po presim edhe festet e fundë vitit, shpesim që dhjetë mirë. Do tjetë shumë mirë. Rriva ti si vajze fejuar, të lejoj i fejumi atë me bo një duhet me sitë. Po si. Kush është ai fatlum, zemra ime, kush është ai? Po është i fejumi im, pra. Po. Kush me të shka merë? Është një qënë shumë i mirë, sigurisht për derisa jam feju me ta. Nuk është tyrë publike, është njëri tjeshtë, po kemi gjithë një farë mirë kuptime shumë mirë me zvetit, edhe tanë ajo dashuriu kërërzua me një fejes për momentin bashkë jetojna, e kemi jetin okej, okay, normal. Ishala më fëtë ndasëm. Sigurisht. Sef, derisa Rriva ndërron një jetë shumë të lumë të urtë mirë. Ti i martuar? Po. Sa fëmijë ke? Kam 2 djemë. Si shkon jeta bashkëshortore, sa gruaja ty të kupton me këto hallet tona natë, ditë, lartë, poshte, 4, 5, 6, mëngjes, ndonjëherë edhe hiç? Po, kjo është e vërtetë. Më të vërtetë për ne pak është jeta pak më vështirë. E kam fjalën atë kuptimin familjar, për arsye se nga që ne gjithmonë jemi në udhtime, jemi të angazhuar në rrugëve. Rrugëve. Atë mirë kuptim ne kemi gjetë shumë më herë, shumë përpara se të vinë jetë fëmijë, kështu që vazhdon jetë e qetë, një jetë me angazhime, me punë, shumë e mirë. Do filloj prej ty një pyetje tjetër pak para fundit. Ke kohë për teatr, për film, për të lexuar një libër se? Urdo? Ke kohë për teatr, për film, për kinema, për të lexuar një libër? Për të lexuar. Për dalë në një lokal qetë. Po, për relaksu me miq të afërt. Pa tjetër që mundohemi që të gjem kohën e lirë për të gjitha nga pak, pse jo edhe për të lexuar libër. Ndoshta them vërtetën teatr pak më rrall, por ja, mundohemi që nuk mirem shumë ndo. Nuk ka publik pra. E shef, se vduraj nuk jem fare në teatr. Nuk shef fare, por më rrall. Vin tjera. Rriva, besoj që i përcjell premierat. Po, gjithmonë kam ftesa prej kolegëve të mi. Ndonjëherë edhe nuk arri, po mundohem të jem prezente në ato pak evenimente që mbahen. Për ndryshe unë jam adhuruese e flak e filmave, që nuk mik asnjë natë nëse jam në shtëpi që unë nuk shikoj dy filma. Jam pak e çmendur pas filmave. Mirë, Paolo Coelho apo Herman Hesse? Mu kujtuan dy emra. Që të dy. Lokalin që e preferon kur sjen në mbrëmje, sepse ne që jemi mbrenda showbiz, unë edhe në makine kam dzirë atë, thuaje, kastofonin, atë CD playerin tash. Zakonisht duam lokalet qeta. I preferon Rriva, apo ke që i shkosh? Ka një kohë që nuk i preferoj diskotekat, lokalet e zhurmshme. Kam mendu që vetë si tip kom ndryshu, ama ndoshta pse ne vetë miremi me punën e muzikës edhe gjithmonë jemi të angazhume në për mramit ndryshme, në koncerte ku gjithmonë është një publik i zhurmshëm, kështu që mundohemi ju i këtu në gjanave. Gjej me shumë gusht, vene shumë lokale të qeta, me muhabet, kështu që kove të fundit, standard. Kom pas oferta për kolegëve të ndryshme, hajde për shkojnë, është një DJ, është një... Veq ju ku mi këtën e temave. Jo me zantë. Nuk e di pse, po jo. Po i preferoj. Besoj edhe ti, Sef.
un pak më ndryshe parasysh nga që kam familjen, pak më shumë me familje, mundom kur të kam kohën e lirë të dal me familjen, me çunat, me bashortën. Kjo është mirë. Përveç këngës ke biznes tjetër? Për momentin jo. Rryvaj me dashur. Thash suksese ti po ngjitesh lart edhe më në fund ti çel një biznes të ri. Po. Në një qendër tregtare. Po. Çfarë është ai biznes zemër? Thuaj e dvim një ditë aty. Premierë edhe këtë ditë ky biznes. Sapo kam fillu me një dyqan, është rihap një qendër e madhe, më thon më e madhe në Kosovë, Grand Store. Edhe ku marr një dyqan shumë simpatik, lezeqëm, e ku më regullu për qefin tem, klasik, pa glamur. Qka ka aty mbrenda? Mas tuj vesh gjera për femra se zvi as njerë. Për femra ke. Po për femra, pra, po qëfar të majnë për moshkuj? Kisha ardhë njerë kështu. Ka fustane solemne, një dy firma shumë njohna, Giovanni dhe Tari Kidis. Është një vend ku mund me bo përgjedhje gjitha femrat që dojnë të duke më bukur. Ti do të menagjojsh? Po kjo është e keqja. Ne do shkojmë. Jo, ne kemi raste shkojmë. Keni raste me. Po jo, ne do vim për nuse tona do marrim diçka aty. Po, do pim kafe bash. Do pim ca gjëra. Okej, shumë bukur. Miqtë mi, nga zemra ju falenderoj që ishit mysafir në Kompromis. Rryvaj me dashur. Shumë faleminderit që erdhe. Faleminderit juve shumë për ftesën. Me vërtet me gjithë dëshirë kam ardhur edhe kalova shumë mirë. Urime, se s'kom pas rast ma heret me të uru për këtë emision, më pëlqej rjedha, ishte pak ma ndryshe. Faleminderit. Faleminderit. Se faleminderit që erdhe, ishe mysafir i Rivës, besoj që herën tjetër do t'jesh ti protagonist i kryesor. Shumë faleminderit. Faleminderit. Të ndëruar miqi, ishte Ryva Kajtazi në Kompromis, mysafir i saj Sev Duraj. Ne do shihemi përsëri në emisionin tjetër.